Peshkimi është një prej sektorëve me problematika të vazhdueshme, por luatjet më të forta i pati në pandemi. Sa e epidemia dhe COVID-19, ne si sektor peshkimi kemi vujtur shumë. Kemi qenë të bllokuar, sepse edhe peshku nuk shitet. Kemi punuar me hope, duke ardhë akoma më keq. Më përpara ka qenë shumë më mirë. Tashi po vjen çdo ditë më keq. E me gjithatë, në 3 muajt e karantinës, si pas statistikave, flota e peshkimit ja doli të eksportoj mijëra ton produkte deti dhe e fitoj 24 milion euro. Në muajnë mars dhe prill, përgjithsisht ishin dikute rreth 80-90% e eksporteve në krasuar me një vit më përpara, kurse në muajnë maj, gjitha i volumë që nuk u realizuan 2 muajt e më parshëm, pak të një industrie përpunuese u rekuperua. Ministria e Bujqësisë pohon se një prej problematikave më të forta në këtë sektor ishte monopolizimi i naftës nga bota e krimit, e zgjidhur si pasaj me ndërryrjen e operacionit Forca e Ligjit. U larguan, tre firma larguan dhe ngeli një firmë e cila e krijoi një treg monopol. Ky subjekt pasaj ishte objekt i ndërryrjes policisë nëpërmjet OFL-s. Nafta, karburanti është i depozituar, por nuk ka çmim. Dhe në momentin kur një anije kërkon të furnizohet, në atë moment i vendoset çmimi, pra është me çmimin e bursës. Normalizimin e pranon edhe sindikata e peshkatarëve. Merret domethënë me çmimin e bursës nga firmat që kanë të drejtë të shpërndajnë hidrokarbure nga magazinat doganore që janë ndonë për të romanat. Tregjet e brendshme janë hapur dhe përpos eksporteve, peshkatarët mund të shesin produktet e tyre në restorante. Por për këtë sektor ende mungon një plan afatgjat, prej të cilit peshkatarët presin kushte pune dhe më shumë fitime.